nga Gjoni 6, 27, 30, 33, 40. Mos punoni për ushqimin që prishet, por për ushqimin që mbetet për jetë të përjetshme, se cilin do të uajap biri një rjutë, sepse mbi të ati, dhe me thënë përëndia, vur i vullën e ti. Atëhere e pyetën, qëfar duhet bëjmë për të kryer vej pra të përëndis? Jezus ju përgjish dhe u tha atyre. Kjo është vepra e Perëndis, të besoni në atë që ai ka dërguar. Atëherë ata i thanë: "Çfarë shenjë bën ti, pra që ne ta shohim e ta besojmë? Çfarë vepër po kryen?" Sepse buka e Perëndis është ai që zbret nga qielli dhe jet i jep jetë botës. Atëherë ata i thanë: "Zot, na jep gjithmonë atë bukë." Dhe Jezusi u tha atyre: Unë jam buka i jetës. Kush vjen tek unë, nuk do të ketë më kur uri dhe kush beson në mua, nuk do të ketë më kur etje. Por unë ju a thash, ju, më keni parë, por nuk më besoni. Gjithë shka që më je pati, do të vite kunë, dhe atë që vjen të kunë, unë nuk do të ndjerë jashtë kurë, sepse unë kam zbritur nga qëli i jo për të bërë vullnetin tim, për vullnetin e ati që më ka dërguar. Ky është vëllneti ati që më ka dërguar që unë të mos humbas asgjë nga të gjitha ato që a i më ka dhenë, por të rinjallë në ditën e fundit. Ky pra është vëneti ati që më ka dërguar, që kushdo që shë birin dhe beson në të, të ketë jetë të përjeqme dhe unë do të rinjallë atë në ditën e fundit. Pra Jezusin a thot, ky është vëneti ati tim, që kushdo shë birin dhe beson në të, ta ke tjetë në pasosur e unë do të rinjat ditën e fundit. Sot do të bëjmë një reflektim mbi një nga burimet e jetës shpirtërore të kryshterë që është Eukaristia. Ja vlen të përmendim që burimet kryesore të jetës shpirtërore, si pas asaj që kemi mësuar në komunitetin katolik që unë frekwentoj verbëm dej, por që në fakt janë edhe burimet shpirtërore kryesore të kishës, janë Trinia Shendë, Eukaristia, pikërisht, Korpi Mistik i Krishtit dhe Maria. Në fakt, gjëja parë që më erdhi në mendje tek lexoja pjesën e mosipër me tonxhi dhe Jonit, që sapo e dëgjuam, ishte që këto burime shpirtërore janë kaq thelpsisht të lidhura sa duket sikur bëhen një gjë e vetme. Në këtë pjesë Jezusi na paraqitet si buka e jetës. Një bukë e rënë direkt nga qielli dhe që jepet direkt nga Ati. Pran këtyre fjalëve, buka e jetës përsëritet shpesh herë dhe unë do të rinjallë në ditën e fundit. Pra më pëlqen të mendoj për këtë buk, jo thjesht si një buk që ne mund si të jetojmë e të jetojmë plotësisht, por edhe një buk që na jep jetën e pasosur e që do na ringjall në ditën e fundit. Atëherë më merren mendje dy pyetje sepse janë shumë të forta ato realitete që Jezusi na përmend. E para është, kush është Eukaristia? Përgjithësisht e para që më kujtuan janë ato klasiket, mund të themi. Është buka jetës, është korpi i Krishtit që përthyhet e përuhet sa herë të duam për ne është dëshuria supreme e Zotit që bia që poshtë dhe në pikën sa bëhet një gjë materiale, si kur të mos kishe qenë më jaftushme që të bëhe i njëri. Por këto përgjigje edhe pse drejta nuk më mbushnin syrin, sepse unë doja gjë një përgjigje të personalizuar, që të përgjigjej me të vërtet pyjtjes ku shë është e Eukaristia për mua. Qëfar bërë? Shkova të herë të sho lutjen që kisha bërë të premte në kaluar në dzurla gjithmonë me komunitetin, të cili nuk pata mundësi të ndaj me vlerizet dhe motrat e komunitetit e rizova dhe pash që ishte një lutje shumë e fort, në cilën Jezusi më, më kërkon pa turp, do të doja të pusja. <laughs> Mund të themi që është pak skandaloze, thënë nga Jezusi një gjë e tillë, por unë në lutje kisha ndier me të vërtetë këtë gjë. Dhe nuk arrije të kuptoje se çfarë donte të thoshte me këtë dhe prandaj vendosa të kthehem mbrapsht. Ku? Deri tek faqja e parë e fletores sime, fletores së lutjes, ku kisha shkruar një frazë të Hajmes ashtu sikur e quajmë ne në konfidencë, që në fakt është at haj me bone bone, që është themelusi i komunitetit Verbum Dei. Ku thuhej, Eukaristia është puthja e Trinis. Pikërisht ashtu, pra, Eukaristia është puthja e Trinis. Pa nga pak, dhe shka filloj të bëhej e qartë, fillova lidh, të lidhë gjërat. Jezusi me të vërtet donë të më puthë të në përmjet Eukaristis. Në fakt, a i do të puthë se të cilin për i nesh në përmjet Jo vetëm për të nashprejë dëshurinë të ti pa fund nda por edhe për të bërë një me ne, me buzët tona, me trupin ton, me qënjen ton. Pas i e kuptova se qëfar kuptimi kishte për mua e Eukaristia, në këtë rast, dhe shëtë i përgjigjën pyjtë së dy që më kishte lindur. Pse e Eukaristia? Pse pikërisht kjo gjë? Atë hira më erdi mendje një tjetër epizod, një shokimi, i cili vitet e para të universitetit, kur sapo kisha ardhur në Rom, kishte zakon që të më pyeste për herë. Një shok italian. Ti si përshëndet shoqjet e tua me një puthje, po shokët <laughs> edhe u bësh me nerva sepse nuk kuptoja çfarë kuptimi kishte ajo pyetje. Çfarë kuptimi ka të bësh një pyetje të tillë? Edhe i përgjigjesha nganjëherë me puthje, nganjëherë thjesht duke i dhënë dorën. Edhe ai më thoshte i habitur, "Çfarë?" Jo, them drejtun s'mund të dëgjoj këtë gjë, që përshëndeten shokët me dhënien e dorës edhe unë i përgjishisha prapë, e varet nga nivej njohje së tjetrit. Këtu në Itali, për shambull, edhe është e vërtet, jeni më të hapër dhe përshëndet një këtë domë një puthje, por për ne, duhet më shumë kohë për të përshëndetur një njëri me një puthje. Këtë epizod, i leze që më bërit kuptoj pse në Eukaristis, si, si më bërit të kuptoj. Sepse një puthje është një përshëndetje shumë intime, duke u lidhur me atë që ka thash përpara, që Eukaristia është puthja e Pra një puthje në përgjithësi është një përshëndetje intime, nuk mund t'ja japësh kujdo, pa e njohur. Pra pse atëherë jemi kaq rezistent që t'i ja afrohemi këtij burimi shpirtëror, këtij burimi i jetës pasosur të dashurisë të pafund, që është Eukaristia pra. Sepse nuk mund të puthim dikë që nuk e njohim. E thjesht apo jo. Ose mund ta bëjmë, por do të ishte thjesht një puthje formale. Atëherë Jezusi ka vënë institucionin e Eukaristisë pikërisht për këtë gjë. Për ta njohur atë më mirë, nga dal ngadal, për të bërë të mundur që kjo puthje nga një puthje formale edhe pak si e detyrimt, sikur ne e jetojmë edhe e ndjejmë shpesh Eukaristinë dhe meshën, shpeshherë plot frikë dhe plot dyshime e jetojmë, e përjetojmë të shëndrohet si në një puthje të thjesht, të vërtet, intime, të veçantë, unike, pra një puthje dashurie. Vetëm puthjet me dashuri në e mbushin jetën, e dim të gjithë, kush ka qeni dashuruar, e din që na japin qaste për rallore që zgjasin përjetësisht në zemrën tonë. Na shtyjnë që ta duam personin që po si për çdo gjëje, vetëm e vetëm që të kemi mundësi për ta puthur sërish, qoftë edhe një herë, qoftë edhe hera e fundit. Edhe kështu pra, nëse ne e duam personin e Jezusit si për gjithçka edhe gjithkujt, atëherë në të vërtetë ne duam veten, edhe duam të tjerët edhe më shumë. Edhe, mos është valë vërtet kjo jetë e pasoso që marim në përmjet e eukaristisë? Në fund, pojëlloh me dy pytje që janë të njëta që i kam bërë vetëbetes. Para është, kush është për ty eukaristia? Mund të meditoni në përmjet kësaj pytje. Dhe dyta, cili është për ty kuptimi i eukaristisë?